Jo veç na si produksioni kemi befasu me sfida që kemi japu, na kanë befasu dhe ata me reagimet e tyre në ato sfida. Ka pas sene që asë na vetë nuk i kemi pëjtë. Përveç analistave tua në studio, sonte e kemi edhe Arbën këto. Arba, përshëndetje. Përshëndetje. Si t'ka shku kjo javë? Shumë mirë, okej. E ke përcjell banort? Po, e kom përcjell. Dhe qa shumë që i lakmova këta që i këshin ndryshu flok, shkova dhe në i prejma. Shkova i ndrove dhe ti. Mirë, pa unë vërko po lidhe me edhe me shtëpin që me i përshëndetje dhe banort të anë. Anita. Pesat vazhdoj edhe jeri live, në u po moj koroza dhe jeri. Përshëndetja, përshëndetja, banor, mundeni më ullë, banor si jeni sonte? Njërë sonte. Mleni njërë më ju komplimentu krejtve, po duke një shumë bukur, e kësaj herën veç anë ti krejt djemët, me këto stilet e rejat flokve, po duke një shumë mirë. Falim derit, si ju ka shku kjo javë, e mbushur me sfida, me lojna, me shumë sene. Shumë aktive. Mirë, ta që kanë fillu sfida të vërteta shumë mirë. Ju ka shku mirë. Banor të ri, si i kom, Liridona, Alex? Mirë, mirë. Mirë, mirë, falim derit. Ka ik pak zone, po. Ka ik pak zone? Po. Pak zë shumë. Kjo i bjen që ko ke përfshin shumë atë në debate, në lojna, gjithë shka, po? Po, them se po. E bjen ka përtit shumë. Them se po. Tjerë gjithë mund të japish përgjigje, sa të folë me ty, më djallë. Aja, nësët me një ara? Po s'i fute, po s'e fute, gjithë kondë, ma ka përtit, s'ka përtit. Ma mirë me përtit, sa me flejtë gjumë. Edhe më fute, ka të më ka të pa lidhje. Zonin të pas kanë ik? Po s'ka gjithë se vjen prap. Vjen prap. Liridona, po për ty, si ka shku kjo javë? Mirë, mirë. A i ke ljargo emocionet? Mirë, paka shumë po. Mirë, banor tjerë ju si undit me prezencën e banorve tri, a ka ndru pak dinamika brenda shpisa po jo? Ardiz, a ban me folone? Po, mërgem. Faleminderit. Ardiz, dhe isha me tregu që edhe ne i kum li flokt. E dim të kena po. Po që ato desha me thonë se nuk është puna veç më praj me dojtë, se ja ka njësë më mirë me mua dhe pse po ma kapuq, pse s'po ma, tash janë kom tjera gjana dhe kapuq i kam etë. Te kushtu ka për kapuq? Po ka dikujna s'di, odë në detajist adën që... Unë pa u kapa, une. Pse kje ka heq kapuqin sot më praj me nënë që unë e dutë me nuk e di që pa. Po shkëllqen sonë ta. Faleminderit. Me një stil pak ma ndryshe, po të shohem. Shumë faleminderit. Ardis, une për të dy banor të ri, kisha thonën që e kam pru një frym të tre, me fuj drejten, sidomos Aleksi, ka artë të kanë zitë debate, ose ka diskutu tema, dhe pse i ka shku zonin ashti, po me thonë drejten e ka pru një ndryshim të madhë. U gjallnu pak shpia me debate, me teme, me do tema tjera që nështë asë i kina diskutu dhe i ta që kanë lindë pikti. Për Liridonën, kisha thonën, Liridonën është për momentin alo e qetë, nuk kam shumë, nuk po mëj me ditë alo qëfar personi është, nuk po folë shumë, nuk po përfshijet, po edhe Liridonën e kuptoj, se më fillim, edhe unë për vetin, fillim nështë edhe ju mërujtë. Ditët e para pak mi ble njerëzit me këshirë se qësh janë e dej ku shkojnë me fjale, me gjestë të tjera. Po për gjësi, suksese se, po të thamë, e kam pru një ndryshim shumë të matë të mrejnë. Mirë, po këthena prap ta e tema e parë mërgjem, ma bukur po do kësh pa ka poqë. Por në? Ma bukur po do kësh pa ka poqë. Ma bukur? Po, po. Po jo, ka mundësi që do këta ma bukur, po është puna që i këmë bukë kontrat me ka puqa dhe... A, okej, okej, mirë. Ani së po të ngutë se mo, pra. Ju tjertë, kene najmenem? Pupa, Katerina, Niko, kush? Përshëndetje, allo në mendoj që këto dy hyrët e reja, si gjithmonë, pas një hyrët e reja, e ndryshën dinamika luje, se vinë me një energji matë modë se na që e kena këto për momentin. Edhe në këto pak ditë që u kanë këto, për një me Aleksi që tha dhe mërgimi, ka kalzu që e mëjton me konë pjesë e shpis, ka shka ofrënë, po unë e prasë halo ma shumë, se di prafërsisht qëfar personi mund me konë kë, edhe di që mund të prunë një ndryshim edhe matë madhë në shpim. E për
Donen, nuk di, alo s'mu me thonë dishka shumë e qetë, s'kam mujt me kuptu dishka pikëtoj. Nuk e pas mundësi alo me u apru me ta? Jo, s'kam dishka me shtu për Donen. Okej, dikush tjetër? Edhe unë gjithashtu artist me ndoj për Alexin që ka sjedh një frymë të re, shumë i gjallë, shumë aktiv, përfshihet në çdo debat, në çdo diskutim. Okej. Gjithashtu ka dhe një lloj kërcimi shumë bukur që më pëlqen, shumë i përfshirë. Ndërsa për Donën, mendoj që hala është duke bler, megjithëse ka hyrë me vonesë, po e këshilloj për mendimin tim që të përfshihet pak më shumë, sepse ditët pak a shumë janë numëruara këtu, secili nga ne s'dihet se sa mund zgjasi. Por gjithsesi, edhe e këshilloj gjithashtu që mos ta mbaj mendin nga jashtë, mendoj që është pak e fokusuar ke jeta jashtë. Por gjithsesi ngelet për t'u parë, nuk e di. Okej. Mir. Ndërsa unë du të them që Alexi vërtet ka sjell një super pozitivitet, ka sjell një ngritje dhe një energji e cila edhe mbas edhe ka mungu, pasi u largu Arba, e konsideroj si pothuajse tipin e Arbës, shumë pozitiv. Ndërsa për unë mos më krahaso me njëri, unë se kam shumë të pjesën e nuk janë pjesë të shtëpisë, kam vdekje kur më krahaso njerëz me njerëz që kanë ajo nuk ndodhet këtu. Nuk ndodhet. Okej, unë mos më krahaso me njëri. Jap një sidomos me fardën me një energji shumë fort. Vërtet shumë problem. Thjesht ke ardhur me një energji shumë fort. Bravo. Ndërsa për Liri Donën, ja kam shumë bezdi, domethënë kur jo Arbra, jo Kasemi, jo Qezimi, okay. Shumë problem. Gjithsesi për Liri Donën, thonë që Liri Dona është pak e fshet, edhe kam besim shumë te Liri Dona që do eci shumë përpara këtu brenda. Edhe mbase, edhe nga emri që ka dhënë qyn hyrje të It's My Homie, kam frikë se do shfaqet më vonë Maci Aziz. Miau! Maci, pupa e përmende Arbën, po du me pyto Arbën, a ke gjeti na një gjajshmëri të karakteri Alexit? Keni na i sënë përbashkët? Jo, asë i sënë përbashkët. Përshëndetje, Maspore. Piti, jo ti. Thasë, më shumë kamë. Thasë, të disha që ishte aty. Spin all in love it. Përshëndetje, e në të dokë shumë bukur, se do mos dhjam që keni ndryshu flokë. Përshëndetje. Më thënë drejtën jo, sa i qysh këtësa, në në zdi me këtësi, mas porë. Së kemi prasë i gjatë të bashkë? Po jo, së përbashkë. Përveç flokët bjanë? Nuk e di, ndoshta rritjen e zonit që e ka, se ka që i mingut njërës, ndoshta. Kështu di shka jo tjetër. Ama prapë se prapë shumë mirë, dhe të vazhdanë kështu lujën që shosh, se besoj së shumë e vitja. A ke mujtë me i përcjellë banur të rritë që jëmë bo pjesë? Po, po, që shjo, musumi kur gjomaj. A kanë shtu energji brenda shpisa? A kanë ndru krejtë loja? Po, me thonë drejtën të aman Alexi, të aman ujnë për lojë, se me bodi botëm, më kapë me ata, më ngutë, se gacmime, me këcy, me lujtë, nuk e ka mendjen veç të një farë loje dhe du të me vazhu qatë lojë. Kurse kjo është i përzi lojtë edhe shumë mirë. Mu Alexi më pëlqenë edhe për fatë keqë, kisha po qefë shumë me kur me Alexi në aty, se besoj se kisha kalu mas mirë, se isha kuptu mas mirë të me këto.